Veprimtari Halil Geci ka reaguar ashpër ndaj zhvillimeve të fundit politike, duke paralajmëruar se çdo marrëveshje e opozitës me Listën Serbe do të ketë pasoja serioze. Ai ka kujtuar paralajmërimet e tij që nga viti 2021 kur kishte theksuar se rrëzimi i qeverisë do të sillte rritje të ndikimit të Beogradit në Kosovë. Marrëveshja e opozitës me Listën e Beogradit do të kushtojë fort opozitës, veçanërisht LDK-së dhe motrës së saj PDK, ka shkruar Geci, duke shtuar se mosformimi i qeverisë rrezikon zhdukjen e partive të vogla dhe stabilitetin e vendit. Ai u bëri thirrje partive që të veprojnë me mençuri dhe përgjegjësi për qytetarët dhe të ardhmen e Kosovës. Në vijim, postimi i tij i plotë. Marrëveshja e opozitës me Listën e Beogradit do të kushtojë fort opozitës, veçanërisht LDK-së dhe motrushës së saj, PDK-së. Që nga fillimi i politikës kosovare kam qenë i bindur, asnjë qeveri nuk mund të funksionojë nëse është nën ndikimin e Beogradit dhe i politikës së Vuçiqit. Çdo përpjekje për të synuar këtë realitet do të ketë pasoja të drejtpërdrejta dhe stabilitetin në të ardhmen e Kosovës. Edhe në vitin 2021 u pata sugjeruar disa deputetëve të LDK-së që të mos e rrëzonin qeverinë, duke i paralajmëruar qartë se nëse e rrëzoni këtë qeveri do të detyroheni të punoni me një qeveri që do t'ua formojë Beogradi. Fatkeqësisht, ashtu siç e paralajmërova, ajo ndodhi, qeveria u rrëzua dhe si pasojë e ndikimit të Beogradit u rrit ndjeshmëria. Zgjedhjet pasuese sollën një humbje të rëndë dhe të turpshme për opozitën e tanishme. Fatkeqësisht, ashtu siç e paralajmërova, ajo ndodhi. Rrëzimi i qeverisë jo vetëm që dobësoi institucionet e vendit, por edhe forcoi ndikimin e Beogradit në vendimmarrje. Zgjedhjet pasuese sollën një humbje të thellë dhe të turpshme për opozitën aktuale, duke dëshmuar se vendimet e gabuara politike kanë pasoja të drejtpërdrejta për stabilitetin dhe të ardhmen e Kosovës. Edhe sot, në tetor 2025, po ju them si në vitin 2021, nëse nuk bashkoheni për të formuar qeverinë, ekziston rreziku real i zhdukjes së partive të vogla. Mosformimi i qeverisë është një ndikim i drejtpërdrejtë i Beogradit në bashkëpunim me LDK-n dhe PDK-n. Nëse vendi shkon në zgjedhje pa zgjidhje politike, pasojat do të jenë të rënda dhe populli do të reflektojë fuqishëm me votën e tij. Prandaj, veproni me mençuri dhe përgjegjësi për stabilitetin, për qytetarët dhe për të ardhmen e Kosovës. Nëse ndodh kjo, populli e din mirë se ju opozitarët keni faj dhe do të ndiheni të tradhtuar, do ta humbni besimin e qytetarëve dhe nuk do të mund t'i kërkoni më vot askujt. Prandaj, veproni me mençuri dhe përgjegjësi për stabilitetin, për qytetarët dhe për të ardhmen e Kosovës, ka shkruar Halil Geci në këtë reagim të tij në rrjetet sociale.